qeverinë britanike pas marrëveshjes së vitit kaluar mes kryeministit Rama dhe kryeministit Sunak, ne po ndërtojmë një track record, një regjistër të personave të cilët kanë qenë viktima të këtij të trafikut dhe të migracionit palishëm dhe që me mbështetjen e qeverisë britanike dhe të autoriteteve vendore po krijojmë projekte ose le themi sipërmarrje të suksesshme në Kukës, në Dibër, i bie më mirë që të rrisësh delet në Kukës dhe në Dibër se sa të shkosh të punosh te shtëpitë e barit në Britaninë e Madhe. Dhe këto lloj projektesh ne do t'i mbështesim, do të fuqizojmë për të çuar përpara këtë strategji.